Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të analizojmë perspektivën europiane të vendeve të Ballkanit Perëndimor, por edhe duke u fokusuar gjërësisht në dialogun që po zhvillohet mes Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë për të fashitur mosmarrveshjet intensive që këto dy shtete kanë me njëri tjetrin. Do ta shohim këtë çështje nga një këndvështrim thuajse unikal i panjohur në mediat shqiptare. Në lidhje direkte nga Zagrebi, në një intervistë ekskluzive për Balkan Talks, është zoti Davor Ivo Stier, i cili ka qenë ish ministër i jashtëm i Republikës Kroacisë. Zoti Stier, shumë faleminderit vërtet që gjetët kohë të bisedonit me ne. Është privilegj për mua. Është kënaqësi. Mr. Stier, Kohët e fundit, ministri i jashtëm i Republikës së Serbisë, Ivica Dačić, gjatë një vizite në Zagreb u shpreh: marrëdhëniet me Serbisë dhe Kroacisë janë goxha të tendosura, por duam të ringjallim dialogun dhe të rrisim besimin e ndërsjellët për të krijuar mundësi dhe kushte për të zgjidhur çështjet më të ndërlikuara së bashku dhe si të barabartë. Ç'mendim keni ju për këtë deklaratë? A është kjo një qasje e sinqertë nga ana e Republikës së Serbisë? Take on it? Is it a sincere approach on the part of the Serbian Republic? Well, I guess that the new geopolitical situation, especially after the Mendoj se situata e re gjeopolitike, sidomos pas sulmit të Rusë në Ukrainë, ose më mirë pas agresionit të Rusë në Ukrainë, i ka ndryshuar pak edhe dinamikat e kombeve në gadishullin e Ballkanit. Sigurisht, Serbia sot ndodhet nën presion të madh ndërkombëtar dhe ndoshta kjo e lehtësoi rrugën që autoritetet në Beograd të fillojnë të mendojnë se është koha për të qetësuar marrëdhëniet me disa nga fqinjet, konkretisht në këtë rast me Kroacinë, si vend antar i Bashkimit Evropian dhe i NATO-s. The authorities in Belgrade started to think that it's time to relax the relations with some of the neighbors, and in this sense, being Croatia a member of the European Union, a member of NATO, probably Belgrade saw that it's now time to have. Ndoshta Beogradi e kuptoi se tani është koha të kenë marrëdhënie më të qeta me Zagrebin. Sigurisht mund të shihen akoma shumë retorika kundër Kroacisë në mediat serbe. Ndonjëherë kjo vihet re edhe nga autoritetet. Unë e quaj këtë si përpjekje për të qetësuar marrëdhëniet në këtë kontekst të ri gjeopolitik. Serbia sigurisht duhet të zgjidhë disa nga problemet me fqinjet. Kroacia është një fqinj i rëndësishëm për Serbinë. In this new geopolitical context, Serbia certainly needs to address some of the issues with the neighbors, and of course, Croatia is an important neighbor for Serbia. Absolutely. Mr. Stier, the Prime Minister... Absolutisht. Zoti Stier, kryeministri i Republikës së Kroacisë, zoti Andrej Plenković, është shprehur: marrëdhënia me Serbinë është e ngarkuar nga ngjarjet e luftës. Në Vukovar ne po kërkojmë ende mbetjet e kroatëve të humbur. Ka shumë ndjeshmëri tek ne. Mos do të thot ai që Republika e Serbisë jo vetëm që duhet të thot gjëra, sepse ata vërtet janë të zotë në artikulim, por fjalët duhet të ndiqen nga hapa konkret për ta bindur qeverinë dhe publikun kroat se këtë herë e kanë seriozisht. In order to convince the government and the Croatian public that they are serious this time. Well, obviously this is a very important issue. Missing persons is not a political issue. Of course, it's in the agenda of the... Sigurisht, kjo është një çështje shumë e rëndësishme. Njerëzit e humbur nuk është çështje politike. Sigurisht që është në agjendën dypalshe. Është çështje njerëzore. Zgjidhja e saj është thjesht njerëzore. Sigurisht, është edhe një detyrim që ka Serbia në rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian. Askush për momentin nuk po i ushtron presion Serbisë për të thënë se duhet të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Ky është vendimi i autoritetit të Beogradit dhe i Serbisë, si vend i pavarur që do të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. And of Serbia as an independent country that they want to be part of the European Union. In order to do that, they need to fulfill certain criteria, and obviously having good neighborly relations, resolving these issues that are, as I said, not other but a humanitarian issue. This is something that needs to be
Për të arritur këtë, duhet të përmbushin disa kritere të caktuara, sigurisht të kenë marrëdhënie të mira fqinjësore dhe të zgjidhin këto çështje që, siç thash, s'janë gjë tjetër veç se një çështje njerëzore që duhen zgjidhur. Ideja e qeverisë kroate është të jetë gjithmonë e hapur për dialog e bashkëpunim, por duhet të shohim edhe rezultate. Është e rëndësishme edhe për vetë Serbinë. S'është thjesht çështje e marrëdhënieve dypalshe, por përmirëson edhe kushtet për përmbushjen e standardeve nga Serbia. Do të përmirësojë edhe cilësinë e qeverisë, e shtetit dhe sigurisht të standardeve të jetesës për qytetarët serb. Kjo është ideja e negociatave të para anëtarësimit evropian, përpos të tjerave. Kjo përfshin disa tema të vështira, por fundja janë në të mirë të vendit. Some topics that could be difficult, but at the end is to the benefit of the country. Absolutely. Mr. Stier, you mentioned in your response the fact... E vërtet, zoti Stier, në përgjigjen tuaj përmendet se është vendim sovran i popullit dhe i qeverisë serbe për t'u bashkuar Bashkimit Evropian në planin afatgjat. Por Republika e Serbisë dhe presidenti Vučić janë akuzuar shumë herë nga politikan, por edhe nga media, që pavarësisht se pretendojnë dhe thonë se duan t'i bashkohen Bashkimit Evropian dhe ndonjëherë veprat flasin më shumë se vetë fjalët, ata akuzohen se po luajnë me dy porta. Duan të afrohen me Bashkimin Evropian, por marrëdhëniet me Rusin mbeten shumë të mira. Russia is a very good one. Well, that is a very important issue, as you know. You cannot say we want to be part of the European Union and at the same time to say, but we don't want to be part of the West. We don't want to be aligned. Kjo është një çështje e rëndësishme. Nuk mund të thonë që duan të jenë pjesë e Bashkimit Evropian dhe njëkohësisht të thonë që nuk duan të jenë pjesë e Perëndimit. Nuk duam të rreshtohemi me Perëndimin, por duam të vazhdojnë një politikë të paangazhuar. Kjo nuk është e përputhshme. Pse? Sepse Bashkimi Evropian s'ka qenë kurrë i paangazhuar, ka qenë gjithmonë pjesë e Perëndimit, një shtyllë e Perëndimit, sigurisht bashkë me Shtetet e Bashkuara si aleat strategjik i Evropës. Por kur një vend kandidat thotë që do të jetë antar i Bashkimit Evropian, nënkupton dhe rreshtimin me interesat strategjike dhe gjeopolitike të Bashkimit Evropian e të Perëndimit. Of the European Union and of the West. That includes, of course, imposing sanctions to Russia because of the Russian aggression on Ukraine. Kjo përfshin sigurisht edhe sanksionet ndaj Rusisë. Për shkak të agresionit rus në Ukrainë, vendimi për të kundërtën tregon se ka një kontradikt të qartë. Nëse thua që do t'jesh pjesë e BE-s, është vendim plotësisht sovran i autoriteteve serbe. Atëherë, nëse duan ta bëjnë, duhet të përmbushin kriteret përkatëse dhe duhet të rreshtohen gjeopolitikisht me BE-n dhe Perëndimin. Pra nuk është pozicioni duhur kur kundërshton sanksionet ndaj Rusisë. So it's not sustainable as a position to reject to impose sanctions on the Russian Federation. Mr. Stier, with your experience, do you feel that the West, Zoti Stier, me përvojën tuaj, a mendoni se Perëndimi, pra dua të them Bashkimi Evropian si entitet dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po tregohen të buta me Serbinë lidhur me kushtet që ajo duhet të përmbush në mënyrë që politika e saj e jashtme të jetë në harmoni të plotë me atë të Bashkimit Evropian, sepse në Ballkan, Shqipëria, Mali i Zi dhe Republika e Maqedonisë së Veriut, të cilat duan të antarësohen në Bashkimin Evropian, politikat e tyre të jashtme i kanë harmonizuar plotësisht me atë të Brukselit. Pra, këtu kemi një tjetër mospërputhje, apo jo? So we have another discrepancy here, don't we? Yeah, well, I guess that the example of both Albania and North Macedonia and Montenegro, as well as the intentions of Kosovo, is not yet a candidate, but also aligned 100% with geopolitically with the West, is a good example. Mendoj se shembulli i Shqipërisë, i Maqedonisë së Veriut dhe Malit të Zi, po ashtu edhe qëllimet e Kosovës, pavarësisht se s'është ende kandidat, por e rreshtuar 100% gjeopolitikisht me Perëndimin, është shembull i mirë. S'do të thosha që është ideja te butësia apo vrazhdësia kundrejt Serbisë. Ideja është i kemi dyer të hapura me Serbinë dhe as pak që t'i mbyllim këto dyer, që edhe ata të bëhen pjesë e familjes së demokracisë. Por ky është një vendim që duhet të marrin ata.
në lidhje me paqen dhe arkitekturën e sigurisë të Evropës juglindore, mendoj se është e rëndësishme të dallojmë dhe të kuptojmë se Serbia është, tani po flasim për Serbinë. Serbia është e rrethuar nga vende anëtare në NATO, si dhe në BE. Është e rrethuar nga vende vetëm anëtare në NATO, ose në rastin e Kosovës dhe Bosnjë-Hercegovinës, që s'janë akoma anëtare të NATO-s, por NATO është i pranishëm në këto vende. Pra, të mendojmë, të flasim apo të besojmë se është e mundur të kemi një pozicion të parreshtuar, nuk është reale. Nuk është e njëjta situatë siç ishte në luftën e ftohtë kur Jugosllavia, në fakt ishte mes dy bloqeve, perëndimit dhe lindjes. Tani, siç thash, Serbia është e rrethuar nga vende anëtare të NATO-s dhe prova më e mirë që kemi pasur kur ministri i jashtëm rus, Sergej Lavrov, shpalli një vizitë në Beograd. Por nuk e realizoi dot, nuk e përmbushi dot sepse vendet e NATO-s mbyllën hapësirën ajrore. Mendoj se kjo tregon grafikisht pozicionin e ri gjeopolitik, pa folur për tregtitë dhe investimet në Serbi që vijnë nga perëndimi. Pra është një vendim që i takon Serbisë, autoriteteve serbe dhe tek e fundit edhe popullit serb. Ata duhet ta marrin këtë vendim. S'është çështja a tregohen të butë apo të vrazhd, është të mbahen dyert hapur, por sigurisht e ka Serbia në dorë të vendosë ç'duan të bëjnë. Serbia, up to the Serbian authorities, at the end of the day also up to the Serbian people. But they need to make this decision. It's not a question of being hard or soft. It's to keep the doors open. But of course, it's up to Serbia to decide what they want to do. Mr. Stier, I just wanted to have your views on the Ohrid agreement. Zoti Stier, doja të dija opinionin tuaj rreth marrëveshjes së Ohrid mes Republikës së Serbisë dhe Republikës së Kosovës. Nga njëra anë, kryeministri Kurti deklaroi se ishte gati ta firmoste marrëveshjen, ndërsa presidenti Vučić refuzoi, por tha se do ta zbatoj. Tani kemi një tjetër bllokim për shkak të asociacionit të komunave me shumicë serbe, dhe jo vetëm kaq. Duket sikur po kalojmë nga një bllokim në një tjetër. Kjo nuk është muzikë për veshët e Bashkimit Evropian që po e menaxhon këtë situatë. The European Union who is managing the situation. Well, I think that Miroslav Lajčák as well as Josep Borrell have done a very good job trying to bring the two sides and trying to move the things forward with the dialogue. But of course, mendoj se Miroslav Lajčák dhe Josep Borrell kanë bërë një punë shumë të mirë në përpjekje për t'i sjellë të dyja palët pranë dhe t'i çojnë gjërat përpara me dialogun, por gjithmonë djalli fshihet në detaje, këtë herë tek zbatimi. Pra varet nga niveli i zbatimit ku mund të matim vërtet sa është përparuar ose të shohim sa mund të përparohet në këtë moment. Fakti që përmendet, asociacioni i komunave, unë do të përmend edhe pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Fakti që diplomacia serbe deklaroi se do të lobonte kundër kësaj, bie në kundërshtim me marrëveshjen që është arritur. Pra, tregon edhe mangësitë e zbatimit. Mendoj se presim edhe të kemi një zbatim për asociacionin e komunave, e kuptojmë kompleksitetin. That has been reached. So it's showing also the shortcomings in the implementation. I think that obviously we also expect to have the implementation with the Association of Municipalities. We understand all the complexities. We certainly believe at least pa dyshim besojmë, të paktën nga këndvështrimi im, që nuk duhet vënë në dyshim funksionaliteti dhe as integriteti territorial i Kosovës. Edhe gjykata kushtetuese duhet respektuar. Në këtë kuadër unë besoj se është e mundur të vazhdojmë përpara me modelin e asociacionit që përputhet me marrëveshjen dhe të shtyhet përpara i gjithë dialogu. Mbetet në dorë të dy palëve. S'është vetëm çështja e asociacionit. Mendoj se nëse më pyesni, do thosha që dialogu po hap dy dyer, po hap një derë për Kosovën, për të qenë pjesë e organizmave ndërkombëtare e rajonale, po i hapet dera edhe për të ardhmen në Bashkimin Evropian, sigurisht tani edhe për Këshillin e Evropës. Po i hapet dera për në Kombet e Bashkuara, por edhe Serbisë po i hapet një derë për perspektive evropiane sepse në fund të ditës do donim t'i shohim të dyja, Kosovën dhe Serbinë bashk, por jo as pak në autoritetin e Beogradit, por bashk si dy shtete sovrane në Bashkimin Evropian. So opening the door in the future also for the European Union, opening the door of course
for the Council of Europe now, opening the door for a seat in the United Nations. But it's also opening a door for Serbia and the European perspective of Serbia, because at the end of the day, we would like to see both Serbia and Kosovo together, but not together under the authority of Belgrade, but together as sovereign nations in the European Union. Precisely, Mr. Stier, but I think here is the Pikërisht, zoti Stier, por ndoshta se ky është edhe thelbi i problemit që po diskutojmë. Fakti që Republika e Serbisë refuzon kategorikisht ta njohë Republikën e Kosovës dhe kur Kosova është pjesë integrale e Kushtetutës së Republikës së Serbisë, duket sikur perëndimi po e toleron presidentin Vučić, pasi nëse ai do ta njihte Republikën e Kosovës, duket sikur të gjitha problemet e tjera, edhe ato të asociacionit, madje sipas standardeve kroate apo europiane, do të zgjidheshin menjëherë. Jeni dakord me këtë këndvështrim? Immediately solved out. Do you share this perspective? Well, I think that I mentioned before Josep Borrell and Miroslav Lajčák. I think it's not a coincidence that they are both coming from countries that did not recognize Kosovo as an independent state. Siç e përmenda, mendoj se nuk është rastësi që Josep Borrell dhe Miroslav Lajčák janë të dy nga vende që nuk e njohin Kosovën si shtet të pavarur. Gjithsesi, po zbatojmë një qasje shumë pragmatike që do ta lejojë Kosovën të jetë anëtare e Kombeve të Bashkuara e Bashkimit Evropian. Duke pasur këto dy ndërmjetës dhe lehtësues dialogu, mendoj se po tregojnë rrugën se askush s'po pret që Beogradi ta njohë zyrtarisht Kosovën, por duhet të zbatojë marrëveshjen që është arritur në Ohër dhe të ecë përpara. Kjo do të lejojë të krijohet një arkitekturë paqeje dhe sigurie. In Ohrid and to move forward, and that will allow them to have an architecture of peace and security. The fact whether a formal recognition will come at some point. Nëse njohja zyrtare do vijë në një moment të caktuar, kërkon një diskutim, por duhet të zbatojmë në praktik atë që është arritur në marrëveshje. Edhe nëse nuk është firmosur, është krijuar marrëveshja dhe duhet zbatuar. Duhet i kërkojmë autoriteteve në Prishtinë dhe Beograd të ecin përpara dhe ta zbatojnë. Edhe Beogradi duhet ta bëjë. Kjo përfshin moskundërshtimin për përfshirjen e Kosovës në organizata rajonale dhe ndërkombëtare. Kjo është shumë e qartë. Kosovo's accession to regional and international organizations, and that is very clear. Mr. Stier, I'm sure Zoti Stier, jam i sigurt që keni shumë njohuri për këtë që do t'ju pyes tani. Të gjithë politikanët në Kosovë, kryeministri, por dhe e gjithë klasa politike, kanë frikë se me asociacionin e komunave serbe do të krijohet një tjetër Republika Srpska në Kosovë. E ndani edhe ju këtë shqetësim me ta, nisur nga eksperienca juaj e madhe në Kroaci, por edhe në vetë Republikën e Bosnjës dhe Hercegovinës? But even in the Republic of Bosnia and Herzegovina? Well, I think that, as I mentioned a little bit earlier, the territorial integrity and the functionality of Kosovo as an independent state should not put into question. So the experience of Republika Srpska is certainly Mendoj se siç përmenda pak më herët, integriteti territorial dhe funksionaliteti i Kosovës si shtet i pavarur nuk duhet të diskutohet fare. Përvoja e Republikës Srpska nuk është e vlefshme në këtë rast. Asociacioni i komunave nuk do të thotë domosdoshmërisht këtë. Mund të ketë forma të ndryshme të asociacionit. Mendoj se dialogu duhet për të gjetur saktësisht rrugën e zbatimit, por jo duke vënë në diskutim integritetin territorial dhe funksionalitetin e Kosovës si shtet. Kjo është e qartë. Në fund të ditës, çështja e shtetit funksional do të çojë në respektimin e të drejtave të minoriteteve, pra edhe të drejtat e komunitetit serb në Kosovë. Është diçka e pritshme dhe e mirëpritur nga Bashkimi Evropian, jo si shtet jo funksional. Kjo nuk e zgjidh çështjen e paqes e sigurisë në Ballkan. Of the Serbian community in Kosovo is something that is welcome and expected by the European Union. Not a non-functional state. That will not certainly serve the case
peace and security in the Balkans. Mr. Stier, I wanted to ask you another. Zoti Stier, doja t'ju bëja një tjetër pyetje të drejt për marrëveshjen e Ohrit. Pasi e prezantoi atë si sukses, zoti Joseph Borrell theksoi në një nga pikat se ajo u është pranuar nga të 27 vendet anëtare të Bashkimit Evropian. A do të thotë kjo se do të jetë më e lehtë që Kosovën ta njohë Spanja, Greqia, Çiproja, Slovakia dhe Rumania, që janë protagoniste të rëndësishme në çështjet evropiane, dhe si të tilla edhe përjedhoi edhe temat e tjera, si ajo e asociacionit dhe të tjera të ngjashme si ajo, do të shkonin në vendin e duhur, nëse këto shtete do ta njihnin pavarësinë e Kosovës? Fall into the right places if these countries do recognize the independence of Kosovo. I think it's very important that we are speaking about here a dialogue and a document that has the support of all the... Mendoj se është shumë e rëndësishme që po flasim për dialog dhe për një dokument që kërkon mbështetjen e të gjitha vendeve të BE-s, përfshirë edhe ato që nuk e kanë njohur dhe s'kan ndërmend ta njohin plotësisht Kosovën në këtë moment. Janë takuar me Joseph Borrell dhe Miroslav Lajçak në përpjekjet e tyre dhe kanë firmosur dokumentet për të cilat është rënë dakord. Ky dokument do ta lejojë Kosovën të anëtarësohet në organizatat rajonale dhe ndërkombëtare. Kjo do përfshi jo vetëm Këshillin Evropian siç e përmenda, uroj të ndodhë shumë shpejt, por edhe perspektivën për në Bashkimin Evropian, që ne e dimë që është proces. Sigurisht duhet ta shohim këtë proces. But also in certain perspective in the European Union, which we know it's a process, but of course we need to start this process. Mr. Stier, another question would be, there is a lot of concern in the European Zoti Stier, ka shumë shqetësime në Bashkimin Evropian, por edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në lidhje me demokracinë e brendshme në Serbi. Nënvizohet fakti se opozita serbe është shumë më radikale se sa presidenti Vučić dhe partia e tij politike. Sa gjatë mendoni se do të vazhdojë kjo situatë derisa vendi të ketë një qeveri të vërtet demokratike dhe jetë të shëndetshme politike pra në Serbi, që do ta sillte Beogradin më afër Bashkimit Evropian ose ndoshta në mënyrën si Kroacia i ka bërë detyrat e saj kundrejt Bashkimit Evropian? Closer to the European Union, or probably in the way that Croatia did all its business with the European Union? Yes, indeed, the whole issue of and the point of the accession negotiations is not just to open and close chapters, but rather to transform the society. Po, e gjithë çështja e negociatave s'është vetëm hapja dhe mbyllja e kapitujve, por duhet transformuar shoqëria. Për Bashkimin Evropian është shumë e rëndësishme që të kemi një shoqëri demokratike, një ekonomi të tregut të lirë, funksional dhe të fortë dhe një vend të rreshtuar gjeopolitikisht me Bashkimin Evropian dhe Perëndimin. Kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme për të pranuar vendet e reja. Kjo është ideja e substancës së procesit të zgjerimit. Mendoj se të gjitha mangësitë që mund të shohim, disa prej të cilave ju i përshkruat, duhen zgjedhur gjatë këtij procesi pranimi, jo për të ndërlikuar punët, por për të siguruar që mund të jetë një partner me të cilin mund të punojmë nesër kur të marrim vendime në institucionet evropiane. Përndryshe do të jetë problematike. But rather to really make sure that this will be a partner we can work with tomorrow when we take decisions in the European institutions. Otherwise, it will be problematic, and we are seeing sometimes that it's already difficult to reach. Disa herë shohim që është problematike të arrijmë konsensusin ose të marrim vendime në institucionet evropiane kur ka mungesë ose deficite në vlerat e përbashkëta ose në situata kritikash kur bëhet fjalë për cilësinë e institucioneve demokratike. Pra, duam të sigurojmë që s'do të jetë më ky rasti. Mendoj se Serbia ka avantazh që mund të zgjidhë këto çështje, ose kjo do të jetë me qeverinë aktuale, ose do të jetë një mundësi tjetër në Serbi. Kjo duhet vendosur brenda Serbisë nga qytetarët serb, por duhet thënë se ka kritere për zbatimin e ligjit, për lirinë e medias, për pavarësinë e pushtetit gjyqësor.
Bashkimi Evropian do të vazhdojë të këmbgulë sepse është thelbësore për marrëdhëniet me Serbinë. Serbia itself by the Serbian citizens. But what it's needed is to say that there are certain criteria in terms of the rule of law, in terms of the freedom of media, in terms of the independence of the judiciary, where the EU will continue to insist because this is essential for the relationship with Serbia. Mr. Stier, during this program, Zoti Stier, në këtë program kam intervistuar shumë politikan dhe analistë autoritar serb. Shumë prej tyre, me mendësi liberale, nënvizuan elementin që politika serbe deri më tani ka pasur në qendër të saj sloganin Kosova është Serbi. A mendoni ju se procesi i dekosovarizimit i politikës së jashtme dhe të brendshme serbe do ta ndihmonte vetë Beogradin për të përshpejtuar arritjen e qëllimit, nëse ai është i sinqert, pra të futet në Bashkimin Evropian dhe të jetë fqinj i mirë për të gjithë fqinjët? European Union and to be a proper neighbor to all the neighbors. Well, I will put it this way. I believe that the first question they need to answer to themselves, actually, is whether they would like to be part of the West. And I think that all the other questions will be a little bit more easy to Unë do ta shtroj kështu. Besoj se pyetja e parë që duhen t'i përgjigjem vetes është a duhet të jem pjesë e perëndimit. Mendoj se të gjitha pyetjet do të kenë përgjigje më të thjeshta dhe do të gjenden shpesh zgjidhje pragmatike nëse jepet përgjigje e sinqert pyetjes së parë thelbësore. Pra, sigurisht mund të them se besoj që për Serbinë do ishte më e mira të jetë pjesë e perëndimit e Bashkimit Evropian, por po flas nga jashtë, e kanë në dorë ata ta ndajnë mendjen dhe të marrin vendimet e duhura. Nëse rreshtohen me perëndimin, nëse thonë se e shohin të ardhmen si vend perëndimor, jo jashtë apo kundër perëndimit, por si vend perëndimor, atëherë mendoj se do të jetë shumë më e lehtë të vazhdojmë me çështjet e tjera, përfshirë edhe çështjen e dialogut që diskutuam më parë. Pra mendoj se edhe ky orientim thelbësor gjeopolitik është i rëndësishëm me qëllim që të kenë një pozicion më të mirë për Serbinë në të ardhmen. Sigurisht, e kanë ata në dorë. I think that fundamental geopolitical orientation is essential also in order to have a better position for Serbia in the future. But again, it's up to them to Absolutely, to really Mr. Stier. I asked you this question because so many... Absolutisht, zoti Stier. Unë ua bëra këtë pyetje sepse shumë personalitete serbe po theksojnë faktin që në marrëdhëniet ekonomike, Serbia është shumë e lidhur me perëndimin, por është e lidhur shumë edhe me Rusinë dhe Kinën. Jo sepse i do, por sepse këto dy vende, si antare të Këshillit të Sigurimit, e kanë të drejtën dhe do të vendosnin veton kundër çdo iniciative të Kosovës për të siguruar vendin e saj në Kombet e Bashkuara. A jeni dakord ju me këtë qasje? Do you share this approach? Well, that could be part of the answer, but I think that it has to do with a more fundamental issue. I'm not sure whether it's just because of the fact that they are members of the Security Council. I think Kjo mund të jetë pjesë e përgjigjes, por mendoj se ka lidhje me një çështje më thelbësore. Nuk jam i sigurt që është thjesht fakti që ato janë pjesë e Këshillit të Sigurisë. Mendoj se duhen analizuar pak edhe retorika e medias serbe, apo dhe çfarë ka thënë shtresa intelektuale në Beograd. Mund të shihni shumë qartë retorika kundër perëndimit që nuk janë gjithmonë të lidhura drejt për drejt me çështjen dhe pavarësinë e Kosovës. Është thjesht një pozicion kundër perëndimit dhe mendoj se duhet t'ia sqarojmë pak vetes cilat janë pikat thelbësore ku ata do të duan ta bazojnë zhvillimin e ardhshëm të Serbisë. Nëse shohim nga perëndimi, nëse duan të bëhen pjesë e politikës perëndimore që arrihet sigurisht me anëtarësimin në Bashkimin Evropian, atëherë rrjedhoja do të jetë shumë e natyrshme. And that of course will be achieved with membership in the European Union. Then the rest will follow as a consequence. I see. Mr. Stier, we are approaching the end of this brilliant conversation, but Kuptoj. Zoti Stier, jemi drejt fundit të kësaj bisede interesante, por doja t'ju pyesja që Serbia t'i afrohet integrimit evropian, të paktën nga perspektiva kroate, Serbia ende nuk e ka pranuar
agresionin ushtarak kundër Kroacisë dhe që ka zhvilluar luftë pushtuese ndaj saj. Presidenti Vučić nuk ka kërkuar asnjëherë ndjesë për agresionin kriminal kundër popullit kroat. Serbia gjithashtu duhet i paguajë dëmshpërblime lufte Kroacisë. Vetë presidenti Vučić, ministri Dačić kanë qenë ministra të Miloševićit dhe së fundmi, që më duk vërtet detaj tejet i veçantë, sepse unë nuk e dija, presidenti Vučić në vitin 1995 organizoi banda çetnikësh serb në Glina dhe i shtyu ata të pushtonin territorin kroat me sloganin "Kjo është Serbi dhe ju do të jetoni në Serbinë e Madhe". A keni besim ju tek një bashkëbisedues i tillë? Well, look, for us, it's important, of course, to see that there is a real transformation. And when I say for us, it's not just for Croatia, but of course for the European Union. Milošević, Shiko, për ne ka rëndësi të shohim se ka një transformim të vërtet. Kur them për ne, se kam fjalën vetëm për Kroacinë, por dhe për Bashkimin Evropian. Milošević dhe trashëgimia e ideologjisë së Serbisë së Madhe, e ambicjes hegemone që u simbolizuan simbol, por edhe u zbatuan nga Milošević dhe gjithçka që përfaqëson kjo politik, s'mund të jetë ardhmja e Serbisë. Kjo është e rëndësishme për marrëdhënien me Kroacinë. Është e rëndësishme për marrëdhënien me Bashkimin Evropian, por do thosha se kjo është më e rëndësishme për vetë Serbinë dhe qytetarët e saj. Milošević i solli Serbisë padyshim një të ardhme as pak të ndritshme. Përkundrazi, ishte një trashëgimi tejet negative dhe Serbia po përballet ende sot me pasojat e politikës katastrofike të Slobodan Milošević. Pra, në vend që të përballet me këtë dhe të ndryshojë rrugë, nëse dikush do të thotë që do të vazhdojë në të njëjtin drejtim, po e dëmton rënd së pari vetë Serbinë. Mendoj se kjo është gjëja e parë që duhet kuptuar. Mendoj se ka njerëz në Serbi që mund ta shohin këtë, por unë nga Zagrebi e kam më të lehtë të them, apo dikush tjetër nga Brukseli, nga Berlini ose nga Parisi. Më shumë rëndësi ka për autoritetet serbe dhe popullin serb që duhet të vendosin cilën rrugë duan të ndjekin. Sigurisht unë nuk do ta sugjeroja rrugën që shtroi Milošević, por të përqafojnë rrugën evropiane ku do të ndryshojnë mendësinë e konflikteve me mendësinë e bashkëpunimit. Zagreb, it's or somebody from Brussels or from Berlin or from Paris. It's actually the most important thing is for the Serbian authorities and for the Serbian people at the end of the day to decide what is the path that they would like to follow. I would always advocate it's certainly not the path of nationalism, the path of Milošević, but to embrace a European path where we will change the logics of conflict with the logic of cooperation. Zoti Shtir, faleminderit shumë për kohën dhe për përgjigjet e drejt për drejta që u dha pyetjeve. Faleminderit shumë, zotëri. Gjithë të mirat. Faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franko Egro, faleminderit për vëmendjen me cilën na ndoqët dhe miru takofshim.